A na duhet gjuha shqipe neve mërgjimtarve, apo më mirë të lëmë gjuhën shqipe anësh, edhe të fokusohem vetëm në gjuhën anëtare se ku jetojmë. Në këtë video du më nda me ju disa mendime rreth kësaj teme. Mirë erdhët në kanalin tim, shkurt dhe shqip, unë jam Dritoni dhe unë jam mjek në specializim këtu në Zvicër dhe në këtë kanal do bisedoj rreth tema të ndryshme të mjekësisë, shkollimit apo zhvillimit personal. Nëse këto tema ju interesojnë, jeni në kanalin e duhur. Tema se sa është më rëndësi gjuha shqipe për ne mërgjimtarët, sidomos më nga ballafaqu ku kum pas disa përvoja në spital. Ka ndodhur shpesh se kum pas pacienta shqiptar, sidomos në urgjencë, ku zakonisht në pyetjen e parë kum pyet se ato më biseduan në gjuhën shqipe matutje apo kanë dëshirë për më folë në gjuhën gjermane. Zakonisht gjithë shqiptarët me shumë lehtësim edhe gëzim janë përgjigjë se me dëshirë e vazhdojnë në gjuhën shqipe, kështu që mund të më shprehë më mirë edhe kemi një bisedë më shlirë në mes mjekit edhe pacientit. Sidoqoftë, ka pas edhe raste, sidomos te matrit, ku e kum pyet se ato më folë shqip apo gjermanisht, janë përgjigjë gjermanisht. Unë për veti kam kuptim se në gjuhën gjermane, në të cilën punojnë edhe kanë mësu, e kanë më lehtë me shprehë nasha problemin. Am u hetu se kishin pas mundësin edhe në gjuhën shqipe për më folë. Si të qoftë, ka pas edhe raset tjera se shumë a shumë më kanë simulu për më mëndu. Për shembol, ka ndodhë disa herë se ka ardhë një print me fëmin e ti, fëmija dikon në mes 12 vjetë edhe 20 vjetëve, edhe ka përtjellë fëmin në urgjencë për një problem se e ka pas shëndetësorë. Kur aty një ku mështru për shembol pytjen se ata në më vazhu në gjuhën shqipe apo gjuhën gjermane, më ka përgjigjë prindi, se ma mirë me vazhun gjurmane, shkak se fëmija nuk kupton shqip, apo nuk din hiq për më folë shqip. Kështu që, unë pa problem e vazhajsha në gjuhën gjurmane edhe besidojsha me fëmin. A më njëtën kuhe e tojsha, se prindin nuk është të kuptu gjuhën gjurmane. Shkak tyne për jetime i komendu unë tri arsye, pse është më rëndësi, sidomos për ne mërgjimtarët, për me mësu gjuhën shqipe mirë. Arsyet kanë bëj me detyrën e prindet, për me e vazhdu dijen se ka mje fëmis. Arsia dytë, marëndësia e identitetit në mes gjuhës. Edhe arsia e tretë është ndima, kur të din gjuna nënës mirë për suksesin shkollor në sistemin se ku jeton mërgjem. Do filloj me pikën e parë, marëndësia e prindi për me e vazhdu dijen se ka mje fëmis. Ka prind se jonën mërgjem, të cilët e kanë idejen apo pozitën për këtëm se menojnë nuk i duhet gjuha shqipe fëmijës, masë nuk jeton në vetëlindje, a më mirë të investoj edhe të stimuloj në gjuhën amtare ku jeton, si për shembull në Zvicër, për gjermanisht, frëngjisht ose italisht, mbarësisht në cilën pjesë Zvicrës jetojnë. Unë besoj në këtë pikë prindi edhe detyrën e tij se prind e neglizhon shumë çat dije si e ka për mjaft fëmijës. Unë e kam idejen se prindi se prind nuk e ka detyrë të fëmija vetëm për me ushqyj fëmin, mja ble, veshmbathjen edhe me rrit fëmijen. Ama detyra kyçe e prindit është edhe dijen se e ka për fëmijës mja vazhdu. Edhe është marëndësi gjdo dije se e ka prindi mja e fëmijës. Ajo nëse është edhe një dije si për shemëll një gju, ajo të pa tjetër më mënu shumë atë dije fëmijës për mja të rashiku. Në kohën kur kam ardhë print e mi për shemëll, edhe gjeneratat e printve të mi në Zvicër, një kanë krejt persona si ja kanë fillu karrierën në vendlindin e ty, një kanë studenta, kanë kryt gjimnazin, kanë dash për njësë më studiu, edhe u desh me ndeprej karrierën e ty në, kështu që nuk kanë pas profesion të krym, ose nëse kanë kryt s'kanë mujtas me praktikuat profesion. Edhe ata ku kanë ardhë në Zvicër, shumica për ty në nuk kanë ardhë kualifikum me një profesion. Ama që kanë pas këtë personat që kanë ardhë, edhe nëse s'kanë kryu shkollë të mes me hiq, u kanë gjuhën se e kanë pas. Ata janë kanë persona se s'pakti disa vite kanë mujtë më jetu me një shoqëni ku u folë gjuha e tyne, edhe me mësua gjuhë mjaft mirë për më mujtë për më jetua gjuhë, në thamë mujtë me lidzua gjuhë, me diskutu në atë gjuhë, për më kuptu artë e nga gjuhë me vjersha tjera tjera. Qatë sen, gjdo shqiptarë, si ka ardhë prej Kosovë, Maqedonia, po Shqipnije, dikon në mërgjem, e ka pas atë dje me vete. Edhe për mendimin tim, a i prindi, edhe nëse e ka qëndrimin si nashë nuk i duhet gjuha shqipe, prapë si prapë, vetëm për hatër dijes, duhet për mjetë rashikuat atë sen fëmijes.
duhet qatë gju se e ka. Ai nëse nuk e ka dijen për lami tjera se mune të fëmis për mjep në përparsi në karierën e ti shkollor, barëm qatë dije le t'ja mëson. Le t'ja mëson vokabularin e ti, le t'ja mëson gramatikën sa ma mirë, të mëson nasha edhe artet e gjuës, vjershat e tjera tjera, se që shfunkcionojnë në gjuën e ti, t'ja mëson edhe gramatikën e gjuës. Dhe më thënë, këtë ato zene që i ka mësu aj, t'ja e fëmis. Një gjuë se u kanë një zhvillim mija vjetor i poplit tënë, se u investu shumë kohë, u investu shumë mund, edhe jo vetëm aspekt gjusor e intelektual për me zhvillu, ama edhe mënyrë politike edhe derin luftë e jonë zhvillu për me embrojt qitë identitet, qitë gjuë, qitë kulturë, dhe më thonë, tepër u investu për me embrojt këtë sen. Edhe vetëm këtë menon qatë aspekt, ja vlen pa tjetër, aja sajnë ma si ko ka konë aqe vleshme, si njerës zhjutë shumë, e kam brojt ata me mishë shpirt, për edhe ti me e qmu atë sen. Edhe ti bashkë me qmu këtë nuk je në zërë për me mbrojt, që atër më me pas të kjarë që farvlere ka aja sen, edhe për mjë mësu fëmijë. Si dhe qoftë, vazhdoj me pikën e dytë, gjua si burim identitar. Shumë print, edhe si nasha e kanë qëndrimin se thojnë, nuk ju duhet gjuha ma, edhe nuk ja të rashigojnë fëmijës. Gjuhën. Jashta si nuk e vlerësojnë një dije gjuhës, si një dije e qmushme si duhet pa tjetër me pasë mija, edhe nuk e kanë të kjartë se qëfar pasojat më dhaja negative muat më pasë, kur fëmijës nuk ja e gjuhën e nanës, edhe si dhe masë për zhvillimin identitar. Ti parëmenda, më kanë me emën dhe mbi emën shqiptar, mergimtar, rritësh këto, edhe i mësën që ato pak fjallë në gjuën shqipës i ti kam su prindi, ama asësi nuk janë mjaftushëm ato fjallë, përshamë mujtë me zhvillu një biset lirë, ose përshamë mujtë më shku të mjeki edhe më folë shqip, edhe nëse djenë ma letë në gjuën amtare, edhe nëse djenë ma letë në gjermanisht e frangisht e tjetër, apet më kanë mjafti aftë në gjuë, për më mujtë me shprej vetë edhe në gjuën shqipë, se që ka ta më probleme. Ajnë nuk e ka përshamë atë mundësi, tani se ka dhe mundësin me marrë një literaturë, ose me marrë një libra, ose një gazetë edhe më lidzu. Qëfar pasoje ka ja? Eshtë një njerë se i thot vetët shqiptarë, menën se o shqiptarë, amo nuk ka mundësi për më hinë kulturën e shqiptarëve. Ajnë nuk e ka mundësin këtë fjesht me marrë një gazetë shqip, edhe me lidzu një artikull, edhe me kuptu për shemëll me qëfar sene për balafaqohat poplë jem, qëfar tema o ekonomike, politike, tjera, tjera, jonë aktualet të poplë jem, aj prej aty një që këputët. Tane, aj nuk ka mundësi më shku një librari për shemëll në vendlindje, edhe me marrë një liber të fjesht për shemëll për historinë e poplë ti, për me mujtë me kuptu në ashta prej kajt vjenë, qëfar prej ardhje ka poplë ti, qëfar probleme ka pas populli ti, qëfar lufta ka pas, pse është situata që është aktuale, mujtë me kuptu situatën e populli ti tash, pse o që është, tani nuk ka mundësi aj me kuptu kulturën shokante shqiptarët, nuk mund me kuptu qëfar feje ka pas populli shqiptarë, qëfar tradita o i ka pas. Këtë ato sene, si nuk mund është fjesht, ato nuk i mësën këtë je fmi i një prindit shqiptarë, ato sene si mërgjimtarë dhët mënyrë aktive më shku për mi marë. E jashtë se ja e për fëmis dijen, edhe ka një dije, a dije asë nuk e banë rënë në kry, asë nuk kushtonë në majtë a dije, ato e ka për të njetën. Edhe të garantoj se ajo kur nuk u ka më kanë për të keqën e ti, po nëse i duhet ajo gjurë për favorën e ti ka më kanë. Ama plus ja hapë edhe dyrt, ose me një farmënyrë jep me gjumë këtë je e për, jep ati fëmijës qelësin e ndorë për me qelë thesarën e kulturës ti. Dhe më thonë, ai për me një vetën shqiptar, më thonë, okej, unë jam shqiptar, ai do të më pas edhe bazë në atë shpreje këtë të ka, do të me një vetën shqiptar me bazë dijet kulturës, të fejes, tradita e tjetër e tjetër, e ato sene ai i merë me ledzim, me ndëgjim shqip, të cilat nuk i ka nëse nuk jam sa më gjuën. Ta një pika tretë, se këndo është me diskutu, u kanë edhe marancia për me edi gjuhën e nënës, mënyrë mrekullueshme për më kanë një sukses në shkollë këto. Ajo është edhe pika e tretë se besoj shumë prindë nën vlerësojnë. Sidomos çata prindë se i përmendat të shembull i parë se kanë mendimin mos si duhet ku më di çfarë gjua shqipe, jetojnë për shembull në Zvicër, Gjermania, ka të çoj si jetojnë, le të mëson gjuhën amtare si folet atë. Gjuhën e nënës, fëmia si e ka. Sidomos ku jetojnë në mërgim, duan patjetër me mësu
në nivel sa më të lartë. Ai fëmi do të më pas mundësin për me shprej veten shumë fësh në gjuhën e tij nënës. Ai do të më mujtë mi shprej emocionet e tij në shqip, mi shprej mendimet e tij në gjuhën shqipe, më mujtë më diskutu në gjuhën shqipe, me kuptu bazat gramatikale gjuhës tina. Dhe me qatë bazë, këtë ka ai në trunin e vetë, në strukturët me fillt një gjuhë, në qatë bazë ai mund të më ndërtu gjuha treja. Këtë ka gjuha në shqipit mirë, edhe mësën një gjuhë tre, e ka gjuha në shqipit si referencë, dhe më thonë, mësën një fjallë tre, e din që të më thonë shqip, edhe i lidhë që shumë mirë. A më nëse një fmi, nuk i mësohë gjuha shqipit mirë, edhe e ka vokabularin shumë të lekshtë, nuk është në gjendje nashta edhe dëshirët apo emocionit fjesha mi shprej që shduhet, e janis me mësu një gjuhë tre, mos menoni si gjuhën e re ka me mësu mrekullushëm. A i ka më pas edhe vërshësinat më dhaja për me kuptu ta gjuhën e dytë mirë. A i po me tani një anë gjuhën shqipe nuk po din mirë për më shprej e me kuptu senen, a më anën tjetër dhe gjuhën e dytë nuk ka më kanë perfekt, s'ka më kanë yll në atë gjuhë. Edhe ata, asë nuk ti më forë një shqip, ama dhe gjumanishin e kanë shumë të lëkshtë. Ama arsyeja nuk është se nuk jonë të meqen për me mësu gjumanishin mirë, ama ndërtojt në qatë bazë dëpë, edhe jasaj nuk ndërshën nëse mësën gjumë në 3, 4, 5, se fjesht fundamentin gjusor, nuk e ki mjaft stabil, po më ndërtu gjua treja mita. Kështu që nëse de facto prindje dënë të mirën e fëmis, ai pa tjetër duhet gjuhën shqipe mi mësu fëmis. Dhe nuk jonë arsye patriotike ose nacionaliste që atë mështu në këto zani, jo, ama jonë thjesht argumente logike. Ajo është de facto një humbje tepër e madhe edhe e pa kuptushme një prindet se nuk mënohet për mi mësu fëmis atë gjuhë sa ma mirë. Për fatkeq, shumë prind nuk menojnë se qatë dje se e kanë kryt gjuhës se është e vlefshme. Menojnë se është shumë ma mirë fëmis mi blejt diçka në material, a ke mobilin matri, ose teshat shtrejta, ose ku të rritet, mi a blejt një kertë mirë, ose mi a të rashiku shpina po banesin vendlindje. A të ketë në regull, ato sene gjithë përse mundet me zgell në qfar aspekti tjetës dhe mu investu kohë dhe mund. Amo, du të me pas kjartë, se nese e qëtë në peshore, qëtë më thonë sukses ose qatë fitim material, si përshamu telefona, kjera, etjera, etjera, edhe dijen e gjuhës, mos më nëni se përshan më rënë, se anë i qka bletë me pare. Ti vetëm do të me pasë kjartë se qatë sen që a i ki mledhë, me pare tua, a i ki bletë. Fëmija ëtë njëtën sen mundët me arritë. Kur farë mundi, jashtë njërzorë nuk lypë për me i mledhë paret edhe me bleni kërë ose me bleni shpi. Atër edhe fëmija ku të rritët, e bën moshën se hinë në punë, fitan pare, edhe njëtën shpi ka me blenë, njëtën kjerë ka me blenë. A mo dijen se e kite, që dijet gjua se e ki, nëse ti që ata nuk ja e fëmis, fëmija që ata s'ka mujtë më shku me blenë, nuk ka më mujtë mas 20 vite për me emsu veç hajtë. Nëse ti dijen nuk ja ki e fëmis, edhe ti dek për shamëll, dija ka më shku me ty ka më largu, edhe fëmija ka më mejtë pa ta. E shansa shumë e madhe, si fëmija të ka me pas mundësi në njetë, për mu hunqë edhe me emsu e su djur gjunë e ti në atë masë se mundet për shemëll apet mu komuniku në atë gjuhë. Në atë njërë hup për gjithë gjuha e ti e nënës. Më thonë, qaja gjuhë e cila prindit ti u rritë, me qaja gjuhë se prindit ti folë me familjen e ti, e për mendimin temë, qaja është humbja shumë ma e madhe, se sa për shembull, nëse fëmijës nuk i mujt për mjavo, ku me di sa kushte. Ato kushtet jonë sene vetëm pyetje kohës, si e thash. Ato ka më mujt me arrit. Ama nëse gjurën e ka hup një herë, ata ka më pas shumë problem për me arrit në herë. Për më poni për mledhe e qkort, mendimi im rrëth gjuhës së nënës, është i tillë se prindje ka pa tjetër obligim, qatë dje se e ka gjuhës për mja të rashiku fëmijës. Edhe është trashëgimnia shumë më e vlefshme se sa trashëgimnia materiale. Pika e dytë, gjuha nënës është çelësi për zhvillimin identitetit të fëmisë. Do më thonë, nëse fëmija ytë do me pas në psiqik qënosh se për ketë identitetit, i duhet pa tjetër me e kuptu në shkrim edhe në folje gjuha në nënës. Kështu që ja mundësën, për muhi ma fell në balafacimin rrëth
identitetit, zhvillimit identitetit ti. Pika 3, nëse dhe unë fëmija për më koni mirë në shkollë, duhet pa tjetër gjuhën e nënës ti për më mësu sa më mirë. Dhe më thonë, të nëse fëmijës nuk jam sonë gjuhën, më vështësu suksesin në shkollë, shkak se mësimi gjuhës në gjuhën amtar ka mjarë shumë azarë. Këto ka në të gjitha cene që ka pata dëshirë unë e minda me ju, shpresoj shumë se keni mujtë më mësu tre dishka në këtë video. Nëse këtë video ju ka pëlqy, ju kështë a falëndëru shumë, nëse ma reni një like edhe një abonement apo subscribe. Për ndryshe, ju falënderoj për kohën si ma keni dhënë dhe shpresoj shumë që shoh në video në ardhshëm. Ju përshëndes, dritoni.